Mirëmbrama. O, Naim Abazi. Aha. Naim. Këtu, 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 jam këtu. A je mirë? O, veç ti veç që më kupton. Unë ta kuptoj botën. O, ma kupton botën, o, daj botën, 221. O, Naim. Ma mirë bre mos me konë, ne. Pse, bre, mos me konë, qa kije? Dola në mëngjes pi shpijës. Po. Më thirrën bijat. A, a kajshin? Ju, bijat keshin. E, mirë. O, një, hajde në të qysh urgjent. Ha, çka e urgjent? Ty pi 50, 200, 221, Në shpi? Në garazh. A në garazh, mirë. Edhe hy pa nalë. Ku shkova? Ha. Këqyre vlla shpia tu ka bo dinasti. Ha. Unë thash nështë e ka nisë mu puth, se në dinasti puthë, në Po, puthë jo i sola. Jo, vlla, këqyri perdet e reja që i kena marrë, çfarë perde, këtu lahen, nuk hekurosën hiç, e ngjet natë, kësh, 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 një bjen apet e ngjet, kësh, kur ti ngresh, kur ti shohin kojshia, se këto bijat e mia i fotografojnë perdet, një herë alo pa i ngjit, tani edhe kur ti ngjesin. Ha. Po qa mi po, Naim? Ha. Qa mi po, Naim? Thuje! Ja kish rrasa i perde gjysë metre ma pak perde. Jo i solla. Po s'bohet nomi, gjysë metre, çka bohet nomi? Po sot jam rras gjysë metre, nesër jam rras një metër. Une, po vajtej për ma vonë Naim. Po, halo. Se plosa Naim. Qe? Po paramendoj një shpi gjem budol. Jo. Ja ku mo 3 metra. Ha. Kur kanë shku në shitore, ajo qika i ka thonë, Shih që po, këtu duhet mu bo 6 metra, se palohen bambusi që bambusi, mos i ini dy kunata, pja dhujna këto anësurët, fol. Edhe ja u kanë rras, jo me pru 3 metra, po 2 metra e gjysë. Ha. E unë pe vajtej maru, Po, dhe po. se me bu me pos plone me maru banes. Ha. Imagjinoje me leje në komunë, për dhes plus 7 kat, kat vinë rrugës i bjen një kat, bojnë 6 kat. oh, jetë o jetë posha në gazetë në faqe 28. A që aty me 28, hiç për O, ha? i shkatrova bre na. Ja, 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 qa I je. shqu, po që, hajt që të veti. I shqu gruja pi gjumit mëngjes. Mirë boll që u çu. Po ngën, Ha. karrika që i kena porosit kuqe. A i bjen ai njerit kuqe? Nashta të kafta. A di çka i thash? I bjen be, i bjen oj gru, mos i kena porosit kuqe, të kuqe i bjen, a po din. Edhe a ki mundësi mos me bërtit bre gru pak se herët. A di ç'ma kthej? Ha. Shko me ato që e mësu ti mu me të marrë me të mirë. Me ato? Me ato! A shumë jëna? Unë një dashnure e kom, kjo po mi bën shumë zdhet. Veç një! Veç një, o ne, Edhe. po krejt e kanë ka një, po në zezë e kanë. Gënë të një, o ne, krejt e kanë ka një dashni dikun menja, a ke bo që të rrenë. O ne, ma po do me të kallzu diçka drejt. Drejt veç. Shkoj bre jeta në legalitet. Në legalitet, Kosova e lirë, e pavarur në ti në legalitet. Hala s'dola. O, o njeri i legalitetit bre shakon. Që? Ma. Ruju pi grujës, ruju pi djemve, po më shujnë me dashnore. Edhe? Kur po dal me gru një drek me ongër, me kapel, po të më rujt pi dashnores, po më shë me to. Qa po thot ajo? O, më s'ka të një kur të. A di qa po thot ajo? Ha. E kishe çu grujën Sarandë ti, e mu, mu kur gja që aty në Izmir, në Turki. Bra, në Izmir. Une ju më hi kredi për me çu në Turki, ajo thot kur gja në Izmir. Kur gja heq pa, dhe pa. I thash kom ju bo të dy javë bashkë. Edhe? Kom ju bo bashkë të dy javë, mos më ju çu në Turki, po kom ju çu në Dhërmi që aty. A një bërë boll? Edhe unë kom me shku me thy qafën. Ku po shkon me thy qafën? Po shkoj që aty në TikTok po rri single. Në TikTok? Po, E pse në TikTok? TikTok e të rastisht ja kanë lënë emrin TikTok. Pse qysh? Se i ka ardhur atij pronori ku kon të pi diçka u kull TikTok. Ha. Se ajo është aplikacion i budollëve. Po, a? Vetëm e po këtyre. Ladikos application ta qet. Application. Me njëherë. Ladikos. Po do më plasëm të gratë martu me qe qe në TikTok live. Djem, mirëdita, jini mirë, qa o bëni, më falni se pe mushi do ujë, edhe me ta kthy midisi me ta qitë, o, në e, o, në e. Okay. Now turn it up. Hey, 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 let's go. Sa ka mall, sa ka mall, në Amerikë e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Sa ka mall, sa ka mall, në Amerikë e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Lulien e mojna pare Lulien e kena për qef Lulien e mojna pare Se sante për kallëm Na ja kena dhe Ja blejna unozën e arit Kirin ma shtrejt diamanta fustanin Orën Rolex dhe pushime ke plazhi Kit një kompleks zemër për ti s'bohet nami Sa ka mall, sa ka mall, në Amerikë e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Sa ka mall, sa ka mall, në Amerikë e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Okay. Now turn it up. Hey, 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 let's go. Sa ka mall, sa ka mall, Dubai e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Sa ka mall, sa ka mall, Dubai e knena, na lulis, na lulis, o do t'ja blejna. Lulien e mojna pare Lulien e kena për qef Lulien e mojna pare Se sante e kallëm Na ja kena dhe Ja blejna krejt, ja blejna krejt, ja blejna krejt Lulien Ja blejna krejt, ja blejna krejt, ja blejna si kopia.